Përshëndetje teleshikues të nderuar, juftoj të ndiqni edhe një emision debativ kushtuar zgjedhjeve lokale të 15 tetorit. Kësaj radhe do të bëjmë fjalë për problemet dhe hallet e banorëve të Studeniçanit, sigurisht dhe edhe për ofertën e kandidatëve të mundshëm, të cilët pretendojnë të parin e kësaj komune. Komuna e Studeniçanit të nderuar teleshikues ndodhet në pjesën jug perëndimore të qytetit të Shkupit, ndërsa sipas statistikave të fundit numëron rreth 17204 banorë, ndonse ky numër është shumë më i madh për shkak të mungesës së regjistrimit, nuk është i sakt, nuk mund të llogaritet edhe si i sakt. Në këtë komunë bëjnë pjesë 19 vendbanime, prej të cilave 18 janë të banueshme. Me mua në studio sonte kam të ftuar kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Femi Jenuzin, kandidatin e Lëvizjes Besa, Recep Mehmetin, dhe kryetarin aktual, i cili pretendon edhe në një mandat, Azem Sadikun. Duheshte të merë pjesë edhe kandidati i Aleancës për Shqiptarët, zotri Mexhit Imeri. Me gjithat, ne nuk arritëm të kuptojmë se cilat janë ato angazhime më shumë se tjo të drejtojt banorëve të Studeniçanit. Mysafir të nderuar, mirë se erët në këtë emision debatë. Mirë se gjithë. Thashtë se do të debatojmë për halët, problemet, por gjithë se si edhe për ofertat tuaja që ofroni banorëve të Studeniçanit, sepse ata duhet jo votojnë. Por para se të ndalmin të ke kjo pjesë, sigurisht se ju në vetën tuaj keni pasur një dilemë se a duhet apo jo të kandidoni për të parin e kësaj komune. Cili është vizioni juaj dhe pse ju pranuat të kandidoheni për një mandat, edhe për një mandat ose për një mandat të kësaj komune? Urdhra zoti, themi. Fillimisht faleminderit për ftesën dhe mundësinë që ne si kandidat të mundshëm të ofrojmë opcionin ton edhe ofertën ton për zgjedhjet lokale 2017. Qytetarët e komunës së Studeniçanit kësaj radhe kanë mundësinë që të zgjedhin në mes disa ofertave dhe jam i sigurt që ata do të vendosin për ofertën e cila ka mundësinë dhe për kandidatin i cili ka mundësinë që të bëjë më tepër për qytetarët e komunës së Studeniçanit dhe komunës së Studeniçanit t'i kthehet digniteti që vërtet komuna ta merë epitetin edhe për të cilën duhet jetë komuna, të merë epitetin servisi qytetarëve e jo komunë e cila si duket është shëndruar si pronë private e të parit me cilën udhëheq komuna. Para se të kalojmë të zotri Mehmeti, desha të njoftoj edhe opinionin publik, se nga 2 minuta do të keni mundësi për të prezentuar, nga 1 minutë replik dhe kundër replik. Vazhdojmë me ju, zotri Mehmeti. Vlen e njëta pyetje. Sigurisht që një ndër arsyet kryesore pse duheshte që ne të angazhohemi në skenën politike dhe të kandidohemi në këto zgjedhje lokale, është fakti që për 20 vitet e fundit përsa ekziston komuna e Studeniçanit, në fund gjitha hulumtimet dëshmojnë se mbetet një ndër komunat më të pazhvilluara në Maqedoni, edhe atë e vërtetojnë edhe hulumtimet e Birn që këto ditë u publikuan, ku në komunën e Studeniçanit nuk kemi as edhe 1 euro investim për kokë banori. Dhe zdo men që këto argumente janë të mjaftueshme që të detyrojnë generatën e re, që të aktivizohet në skenën politike, që të marrë përgjegjësi dhe të ofrojë një koncept të ri përsa i përket ardhmërisë edhe vizionit për një të mirë të përgjithshme të qytetarëve të komunës sonë. Dhe mungesa e sukseseve nga këto, nga udhëheqësit e kaluara, pa tjetër se na detyrojnë që ne të angazhohemi, të organizojmë shoqërinë tonë dhe të ofrojmë një ide, një vizion për një ardhmëri më të mirë. Mund të shfrytëzoni minutazhën tuaj deri në fund, megjithatë urdhroni zoti. Faleminderit, po janë shumë arsye që përsëri jam kandidat Partisë Demokratike Shqiptare për zgjedhjet lokale kryetar komune në komunën e Studeniçanit. Një ndër arsye se kam tani përparësim pasi që jam edhe kryetar aktual. Ka 2013 këndej, kemi bërë shumë punë. Kemi ndryshuar pamjen e Karshiakës,
duke filluar nga infrastruktura në sferën e arsimit, në sferën e kulturës dhe shumë të tjera. Komuna e Studenicionit ka pa të mira vetëm atëherë kur ka qenë në udhëheqjen e Partisë Demokratike Shqiptare, si në zhvillim të infrastrukturës, në ndërtim, dhe këta që i kam këtu pranë janë kandidatë, kanë pas mundësinë, pasi që kanë qenë pushtet partitë e tyre, Partia e Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe në pushtetin lokal, po tani është një kohë gjatë pushtet qendror. Unë e Studenicionit vitin 2013, kur e mora, ka qenë gjendje shumë të keqe. Rrugët lokale në vendbanimet më të mëdhaja kanë qenë në gjendje katastrofale. Kemi arritë që gjatë këti mandati, bukfalisht gjitha rrugët lokale të ndërtojmë Studenicion, Moran, Batins, Koalicion të Poshtëm, Ndraçevic dhe deri në fshatrat e Malësis, në fshatin Cvetov. Gjitha ato janë bënë një punë shumë të lodhshme me një angazhim maksimal dhe me një vullnet për ta ndryshu dhe për qytetarëve t'ju ofru, më thonë, lëvizje të lirë dhe kushte më të mira për jetë. Nëse kandidati i Bashkimit Demokratik thotë se kanë shëndru në pronë private, ajo është e vërtet, ajo është për të qeshu, ajo nuk ka lidhje me realitetin. Kurse kandidati Besës thotë me gjenerata e re. Gjenerata e re, mirë po, në politikë, bajgistash, 3-4 zgjedhjet e fundit, kandidati mundshëm deri në fund i Bashkimit Demokratik për Integrim, pa ata të BDI-s deri në fund të mbajshin dhe në fund nuk i lejoshin. Po. Do të shpresoni replikë. Së pari, një minutë replikë, ju lutem. Përsa i përket zhvillimit të komunës, nuk mund të konstatojmë që kemi zhvillim kur e dim që Partia Demokratike Shqiptare, që nga vitin 98, ushtron pushtet qendror, her pushtet lokal, dhe në fund, në komunën e Studenicionit, akoma kemi problem të rrjetit të ujit. Në thonë, kemi problem të ujësjellësit, kemi problem të rrjetit të kanalizimit, dhe mos flasim për zhvillim të arsimit, sportit e kulturës që as pak nuk është investuar. Ju e dini që këta disa herë janë fotografuar para një rezervuari në Studenicion dhe sot e kësaj dite ai rezervuar fare nuk ka ujë. Dhe me thonë, kjo është realiteti me cilin ballafaqohet popullata e komunës sonë. Akoma në lagjet të tëra, në Studenicion, në Batins, nuk kanë ujë dhe lagjet të tëra nuk kemi kanalizim, rjetë për ujrat të zezë. Dhe unë nuk e di që nëse mundohemi që përmes mbulimit të sipërfaqes së tokës të mbulohen problemet nën tokë, ai realitet jetohet sot në komunën e Studenicionit. Fatkeqësisht, edhe ne e përshëndesim çdo punë, mirë po, nëse nuk i kemi zgjidhë problemet të cilët ekzistojnë nër atë asfalt që është shtruar, unë mendoj se është qasje e gabuar dhe ne do të detyrohemi që nesër përsëri të rregullojmë këtë rrjetë. Ta përmbyllni pastaj do të keni mundësi të flasim prap edhe për infrastrukturën, mund të kundërpërgjigjeni, pastaj të keni të shfrytëzoni. Është e vërtetë se në Studenicion ka problem me ujin. Në Studenicion është bë riparimi i gypave të ujit, që është një sistem pajgi i moçëm dhe gjitha ato punë janë kryer. Sa i përket komunës, a bandë mbara e lutëm pak, i qetë, dhe është renovu edhe rezervari i ujtë. Mirpo, problemi ka mbetë që ndërmarja që ekonomizon, që udhëheq ujësjellësin, kanë ngelë vetëm bon kyçet individualit të anëvisrive. Asë një cent, asë një punë nuk i kemi bo, vetëm se për të mbulu shkele shko. E dinë qytetarët mas mirëti se gjithdo projekt që është realizu tamam si i ka hije. A nëse për këtë njëri nuk është asgjë 5 km asfaltim me shtegjet këmsorve, me ndryqim publik në Studenicion,
nëse për këtë njeri nuk është punë e madhe, një kilometër e gjysë në Moran që ka qenë si në mesjet rruga e fshatit Moran, nëse nuk është punë 6 kilometra e gjysëm në Batenc, 4 kilometra e gjysëm shtek për këmsor me ndryqim publik, atër ne nuk duhet qytetarve të ju shesim palavra. Ne nëse qytetarve nuk ju kryojmë kushte elementare për një jetë, si atër ne mund të propozojmë programet tona, do të ndërtojmë shtëpi kulturi, do të ndërtojmë teatr, do të ndërtojmë, duhet të prekim realitetin. Mos fluturojmë se e dim se sa janë mundësit e pushtetit lokal, komunën e Studenicanit, dhe sa pushteti qendrore ka ndihmu komunën e Studenicanit. Dhe sa diku ti përmbajmë vetëm kohës, a fatit i lusë regjin që të angrizë zërin pak të sinjalit, përshkak se nuk dëgjohet kur përfundon a fati për replikën. Urdhëroni zoti. Unë e shof se kryetari aktual preket edhe të pushteti qendror. Unë ju siguroj qytetarëve të komunës Studenicanit se me këto projekte që lavdërohet Azem Sadiku, kryetari aktuali i komunës Studenicanit, janë projekte të cilët janë realizuar me përkraje të pushtetit qendror. Ne dim buxhetin e komunës Studenicanit sa është edhe sa mund të bëj me atë buxhet që grumbullohet në arkën e komunës Studenicanit. 70% të projekteve të realizuara nga kryetari aktual, regjia, janë... kjo është replik. Regjia, kjo është replik, ju lutem. Janë me përkraje të pushtetit qendror. Duke filluar të rruga për në Cvetov, 3500 metra gjatësi, përkraje nga Agjencioni për përkraje të bujqësis dhe zhvillimit rural, rrug 600 metra në Batinc, me përkraje të po të njëjtit Agjencion, në Studenican, gjithashtu, 400 metra nga kja Agjencion, problemi i ujësielësi që nuk është funksional në Studenican, që pushteti para prak në pushtetin lokal në Studenican, realizoj ose ndroj gipat e ujësielësi në Studenican, projekt 308.000 euro, që sot edhe këtë dit, do thot pas 5 viteve, ende nuk është funksional dhe gjisma e qytetarve të fshatit Studenican kanë probleme me ujë në pishëm, sidomos gjatë sinës së vejës. Unë përlem që të ndëgjoni sinjalin të përmbyllë një fjalimin, ju lutem, fjalin. Punë që i përmbohë në gjatë mandatit, këtë projekte bëdris edhe pushtetit qëndror bëdris. Ne përkrajet pushtetit qëndror. Pse, themi Jonuzi, këto projekte, këto investime nuk i banët kur ishit dy mandate resh pushtetin lokal në Studenicën. E dini se gjatë atyre dy mandateve, qytetarët e komunës Studenicanit, mos ta të praj mirë, po një projekt elementar nuk e kanë bo. Une pranoj se këto gjonat mira që po ju ndodhin qytetarëve Studenicanit, po ndodhin kur unë jam pushtet, dhe unë po udhëheq me pushtetin qendror. Kemi bo trusni shumë madhe. Gjithkund ku ka pas ndonjë shpallje publike për të thith mjetë, si në institucionet qendrore, edhe ashtu fondet nga jashtë, Komuna e Studenicanit për herë të parë ka thith mjete nga fondet i partë. Për herë të parë, Komuna e Studenicanit ka marrë mjete nga banka botërore. Ju lutëm. Të kalim në pyetjen e dytë. Edhe sen se pas ku mokim... Tani u përmbyllë kjo pjesa e partë, nëse ne kaluam në infrastrukturë. Dhe të ndalimi në infrastrukturë, me gjithat... Nuk mund dalim nga infrastrukturë. Nevojat e banorëve të Studenicanit janë të shumëta, problemet janë të ndryshme, të natyrave të ndryshme, sigurisht se juve jeni këtu për të ofruar zgjidhje, më shumë do donin qytetarët, banorët e Studenicanit, të dëgjojnë se si do t'i zgjidhni, se sa të mereni me të kaluarën, po është e drejta juaj, dhe tani po ndalimi pikërisht ke infrastruktura. Në infrastrukturë në nënkupton jo vetëm ujë, por edhe shumë segmentet e tjera. Urdhëroni zoti Femi, Jonuzi, si do t'i zgjidhni këto probleme, si janë dhe si do t'i zgjidhni? U tha se në qeverisjen e BDI-s në pushtet lokal nuk është bë asgjë. Unë do t'i numroj me radhë, edhe mandej do t'dalë se qka do t'bëjmë. 5 kilometra asfalt në rrugën për në Kitk, deri në Koliçan Tepër janë bënë në qeverisjen e BDI-s.
në Studeniçan projekt di rrugët e di në hirit Studeniçanit janë bo në kohën e BDI-s. Ndryqim publik për të gjitha vendbanimet e Studeniçanit janë bo në qeverisjen e BDI-s, projekt i cili ende nuk ka vazhdu se ka nevoj edhe më të i të vazhdoje. Në arsim, nga qeverisja aktuale nuk është ngull as një gosht. Në kohën e qeverisjes BDI-s me pushtetin lokal u ndërtuan 4 shkolla në teritor të komunës të Studeniçanit. Shkolla në Vërtëkic, shkolla në Draçevic, shkolla në Elof, shkolla në Majën e Zez. Ne do të vazhdojmë të realizojmë edhe projekte tjera, projekte të cilat ishin premtuar publikisht nga kryetari aktual, objekt shkollor për arsimin e mesëm për nxënësit e komunës së Studeniçanit, objekt të ri shkollor për nxënësit të arsimit fillor për nxënësit me përkatësi boshnjake në Lubosh, vend të cilën me mundin ton është siguruar edhe lokacioni, por nuk e di pse 4 vite po zhagitet kjo punë edhe ende nuk kemi të realizuar këtë projekt. Kushtet katastrofale të rrugës për në Kitk. Kemi në projekt realizimin e këtij projektit diku 10 kilometra me përkraje kuptohet të pushtetit qendror se ne e dimë mundësitë e komunës se sa janë për investime kapitale. Rruga e shkatëruar në drejtim të fshatrave Pagarush, Vërtëkic, Gaber. Do të bëjmë rekonstruimin e kësaj rruge. Po ashtu rekonstruim të rrugës për në Majën e Zez dhe shumë projekte tjera të cilët me përkrajen e qeverisë dhe me ekipin tim edhe me punë transparente do t'i realizojmë. Atëherë vazhdojmë zotëri. Faktikisht nga bisedat e dy oponentëve po vërtetojmë faktin që komuna e Studeniçanit akoma nuk i ka të zgjidhura problemet elementare infrastrukturore në kohën që të dy partitë politike që janë oponente kanë ushtruar edhe pushtet qendror edhe pushtet lokal këta 20 vitet e fundit. Dhe kjo është rezultati i punës së këtyre partive. Ashtu që e gjitha jo që premtohet është e pa kuptim në kohën që ata kanë pat mundësi që gjithë këta projekte t'i realizojnë. Ju e dini që këta parti, përfaqësuesit e partive të BDI-s dhe PDSH-s, vitet të tëra kanë premtuar shumë gjëra. Ata kanë premtuar shkollë të mesme në kohën që nuk kanë qenë në gjendje t'i ndërtojnë edhe di klasë në shkollën fillore në Studeniçan, gjë të cilën si vjet e realizuan afaristët e Studeniçanit. Dhe kjo është për të ardhur keq, në kohën që ne kemi pushtet qendror dhe pushtet lokal dhe nuk jemi në gjendje të ndërtojmë di klasë, atëherë unë nuk e di përse ata mundohen të mashtrojnë popullin duke premtuar shkollë të mesme, që edhe ajo nuk është realizuar. Ne do të patjetër do të mundohemi që në fillim të zgjidhim problemet primare dhe urgjente të cilët janë çështja e ujit në vendbanimet tona, çështja e rritit për ujrat të zeza dhe infrastruktura rrugore. Pastaj është urgjente çështja e arsimit fillor. Në Studeniçan vazhdimisht kemi rritje të numrit të nxënësve dhe si rezultat i kësaj kemi vazhdimisht nevojë për hapësira të reja shkollore. Dhe ne planifikojmë dhe kemi një plan që të ndërtojmë një shkollë, një objekt të ri të shkollës fillore në pjesën e poshtme të Studeniçanit, me të cilin do të zgjidhim problemin e hapësirave, sidomos për nxënësit e klasave të ulta, dhe në këtë mënyrë do të reduktojmë distancën që duhet nxënësit e vegjël të udhtojnë deri te shkolla fillore. Pastaj njashtu është edhe problemi i shkollës fillore në Batinc, ku po ashtu kemi mbi ngarkesë dhe mungesë të hapësirave, edhe që patjetër të gjejmë një zgjidhje për ndërtim të një shkolle fillore. Do të keni mundësi prapë, ju lutem për shkak këtë minutazh, se jemi fat korrekt. Fatkeqësisht, më thonë, këta 20 vitet e fundit, kemi dëgjuar shumë premtime, kemi dëgjuar uj nga liçenet e Sallakovës, ndërsa sot nuk kanë qenë në gjendje të aktivizojnë edhe një rezervuar që ekziston në Studeniçan. Kjo është realitet jonë i hidhur dhe mendoj se një koncept i ri... Ju lutem ta përmbyllni. Sa është i nevojshëm për komunën? Po, po, replikë. Para se të merr në fjalën replika edhe zoti... Tërkohën, Recep Mehmeti sillet si unë gjenerata e rego,
e thash në fillim, përsëri jam i obliguar që ta. Recep Mehmeti ka qenë aktivist i devotshëm i Bashkimit Demokratik. Kjo është e pavërtetë. Kandidat i mundshëm në zgjedhjet për deputet, ka qenë kandidat i mundshëm brenda parti, brenda strukturë, për kryetar komune. Këtë mundoni t'i mbuloni dështimet. Do të keni mundësi për kundër replikë, zotëri Mehmeti. Jo, mundohem që të tregoj. Ka mundësi se unë nuk ndërhin fjalë, mosu, mosu. Ju lutem, si të ndëgjoj. 20 vite keni pat hapësirë. O, zotëri, a bon... Zotëri Mehmeti, do të keni mundësi për kundër replikë. Me shpifje të parë. Ka mundësi të me një fjalë. Ju lutëm, mos e luni rolin e engjullit. E dini, mos marveshje tuaja kur kanë qenë me BDI-n për interesa strikt personale, ju lutëm, që ku është kandidati Bashkimit Demokratik për intervjim, o të mpak, e kam për obligim replik. A ka mundësi të është oferta ime? Një përshorë, kam i 4 drejtë në kundër replik, ju lutëm, pasaj do të kalemi oferta. Zotri, mos më ndërhin edhe njerë të lutëm, urno kërë e ki... Urno një kundër replikën, zotri, shfrytëzaj një kundër. Ju lutëm pa ndërhyrje, keni mundësit, dhe të keni mundësit përgjigjeni, të kundër përgjigjeni. Nuk është korekte që gjithë ajo hapsirë 20 vjeqare që kanë patë këta, duke ushtruar politikë, dështimin për zgjidhjen e çështjeve elementare të popullatës sonë, ta mbulojnë me akuzat pa bazë. Ashtu që Recep Mehmeti, hera e parë, aktivizimin e ti politik konkret edhe oficial e ka patur me 20 dinëntor të vitit 2014, kër është aktivizuar në procesin e ngritjes një subjekti politik që është Levizja Besa. Si një subjekt i cili është ardhmëria edhe shpresa e popullit shqiptar, edhe këtë e dëshmoj elektorati shqiptar në zgjedhjet e kaluara, kur binqëm përkraj këtë koncept, dhe dha mesazh të subjektet tjera se ata 20 vitet e kaluara kanë dështuar të realizojnë ëndrat e shqiptarve në Maqedoni dhe koha është që një gjenerat e re, një koncept i ri, një elit e intelektualve të mirë fillt të ofrojnë një zgjidhje dhe një armërim të mirë për këtë popull. Dhe unë mendoj që kjo është argument i mjaftueshëm. Replika dhe kundër replika ju e mbyllët tani me zotri Janusin. Replik për zotri Mehmetin. Kuadrin e ri i cili ashtu prezentohet si kuadri i ri dhe opcion i ri politik. Edhe unë e vërtetoj se Recep Mehmeti ka qenë kandidati mundshëm 2012 në vetë jemi taku edhe faktikisht kemi dhonë një dorën njëri tjetrit që të mundohet edhaj nëse do jetë kandidat për deputet 2011, unë do të apërkraj nëse vendos kresia, po edhe të kundër të ne kam kërkuar. Mirë po, ajo nuk ndodhi kur partia u përcaktua për mua. 2013 ka qenë kandidat potencial, do thotë është bisedua dhe në kresi qëndrore të BDI-së për kandidaturën e Recep Mehmetit që tjetë kandidat për kretar komunën BDI. Vëllaun e ti, di mandate kemi pas drejtor shkolle në Studeniçan. Do thotë që i kemi dhonë përkraj edhe di mandate ka u dheqë me komunën e, me drejtorin e shkollës në infrashën në Studeniçan. A sa për dështimet në infrastrukturë, se ne kemi qenë 20 vite pushtet qëndrore dhe lokal nuk kemi realizuar, unë i garantoj Recep Mehmetit se me qeverisjen e BDI, si në pushtet qëndrore dhe në pushtet lokal, janë bo mjaft pun kapitale. Gjitha projektet e mëdha për shqiptarët në Maqedoni e mbajnë vullën e Aliametit dhe vullën e BDI-s. Kemi ne dy universitete shtetërore, kemi Universitetin Nën Tereza, kemi Universitetin shtetërore, të jep përgjigjen edhe zotëri Mehmeti. Kemi spitalet e mbushura me mjek, nuk ka mjek që nuk është i punësum, bile atë mundësia kemi dhënë edhe doktor Recep Mehmeti zgjedh mes ditëre opcioneve se në cilën klinik do të punoje. Ju lutem të mos e nxjerrim jashtë kontrollit praktikën, rregullat. Nuk është vendi që të lëshohemi në kualifikime personale. Recep Mehmeti, atë që e ka rritë në aspektin profesional dhe intelektual, është rezultati përkrajes mundit prindreve të mirë dhe familjes sime, nuk është rezultati BDI-s. Dhe sa i përket ofertave për kandidatur të mundshme, nuk mund të ndaloj asë një subjektin të kaluarun që të ketë preferenca edhe të lusë në një personalitet me pesh në opinion për të kandiduar. Por ajo nuk është argument që unë kam qenë aktiv apo antar në një subjekt politik. Kjo është e vërteta. Ashtu që
potencialin të cilin ne e ofrojmë është rezultat i dështimeve mu të tjere di subjekteve. Për ndryshe, nuk do të kishtë edhe nevoj Recep Mehmedi që ta kishtë në proceset politike, për shkak se Recep Mehmedi ka një karierë profesionale, ka një të arritur profesionale, edhe nëse këta di subjekte do arrishin që zgjidhin problemet e popullit tonë, të kishim një zhvillim ekonomik, kishim një arsim të mirëfillt, pa dyshim që nuk do të kishë nevoj që Recep Mehmedi të kishtë në proceset politike. Para se t'ja kaloj fjallën zotri Sadikut, Julius, që të merime me politikat lokale, jo me ato qëndrore, përshkak se jeni kandidat për pushtetin lokal. Ofertën tuaj, ju lutem shpaloseni në mënyrë që qytetarit të di se kush të di të përcaktohet me një fjallë. Urdhëro zotri Sadikut. Qytetarit e Studenicionit e din, më thonë, ponën e gjithë njënit prej neve, edhe në njofin shumë mirë. Qytetarit e Studenicionit, ma mirë se në gjitha trevat shqiptare në Maqedoni, din të vlerësojnë ponën. Dhe din edhe mos ponën të dënojnë. Unë kam shumë bindje se ata gjatë këti mandati kanë pas mundësi që projektet tona, projektet e mija dhe të ekipit tim, i prekin, i shofin, për zotit i ndjenjë. Bukfalisht tash nuk du asë të bëjë qalam, asë livdoa, mirë po, gjatë këti mandati kemi arritë që shumë projekte kapitalet ndërtojnë. E di që ka edhe shumë mungesa tjera, pasi që Karshiaka, Komuna Sudanicionit, gjatë kohë dhe gjatë ishë sistemit komunist, ka qene lonë bazdore. Unë premtoj se gjatë këti mandati do të vazhdoj me një vullnet dhe me një energji edhe më të madhe se sa dheri tash. Po që se marë mandatin nga qytetarët për të vazhdu, premtoj se në Sudanicion, në gjitha vendbanimet, Maron, Batinc, Kulicion, Cvetov, dhe të gjitha vendbanimet do të vazhdoj ndërtimin e çdo rrugë dhe rrugice. Do të vazhdoj me një vullnet dhe energji shumë madhe që ti zgjidhim problemin e ujit, Batinc, Studenicion, që një pjesë të ati fshati, vetëm gjastinës verës, ka probleme. Do të premtoj se do të zgjidh problemin e ujësillës i të fshatin Kulicion dhe fshatrat e Malësisë. Premtoj se do të bëjmë çmos që në Studenicion objekti shkollës është fenomenal, rallë rrëthin shkupit që ka ndo një objekt. Është shumë shpesh është ndërtu dhe tani për tani i plotëson nevojat. Është shumë e mirë ajo që edhe qyvetarët ndimojnë atë. Dhe të mundohen që për nëzënsit që kanë larkësi shkollën të organizojmë transport, mirë po transport si ka hije për vendbanimin Studenicion Batinc. Shkollën e mesme, vetëm pak, e përmendën edhe kundër kandidatët. Komune e Studenicionit e ka artu planin, projektin. Komune e Studenicionit ka ble 5.000 metrë katror, vend ku i përshtatët, për t'i lidhë edhe vendbanimin tjera. Në të kemi mundësi në përgjigje se ja kemi edhe një replik me njerë, urdhroni zoti. Premtoj se do të organizoj edhe transportin e në zonësve që janë në largësim 20 kilometra për derit e qendra shkollore. Atë mundësi e ka pas 4 vite, duke poseduar edhe mjetin e transportit, autobusin, dhe thëtë pronë e komunës, që ishte më herët donacion nga jash për komunën e Studenicionit, gjëtë të cilën para mandatit kretarit aktual është bënë nga kuadri i BDI-s dhe është bërë transportimi i nxënësve deri te qendra shkollore. Dhe të keni mundësi kundër përgjigje, lutem, vetëm mos ndërhi, pa ndërhi. Ishte premtim elektoral para 4 viteve dhe për atë i fitoj zgjedhjet për ujësjellësin në Drëçavicë, në Kolicion të poshtëm, kanalizim atje. Nëse në qeverisjen para 4 viteve në komunën e Studenicionit u realizuan mbi 10 kilometra kanalizim, në mandatin e Azem Sadikut nuk ka as 500 metra. Do të vazhdojmë, përfundojmë rjetin sekundar të kanalizimit në Studenicion, Batinc, Maron, të villat në Maron, kanalizimin në... Ishte replik, atëherë, urdhro, ti përgjigjet pastaj, ta përmbillëm këtë... Mos mirë që, mos mirë është me rena, më falë kështu që po të tonë direkt. Para se të vi unë, Komuna e Studenicionit është vërtet që e ka donacion një automjet,
një minibus, mirë po, nuk kanë organizu këto, edhe kur kanë organizu, gjatë fushatës, një mujë ditë, fushatës para zgjedhore. Unë e kam ndërpre, lutëm, nuk ju ndërhirë, së di pse kështu reagoni. Lutëm, shfrytëzojni hapsirën të ujtë. Po, mos më ndërhirë, ndalë ma minutashe, se sa erë unë kur për marë fjallën, të ditë po këse, nuk është në regullë kështu. Të gjithë për e kaloni limitin, ju lutëm fërëdhe. Lutëm nëjmë, mirë është të udheqish pak ma mirë emisionin. Atë automjet është në shërbim, edhe të shkollës suvenicioni dhe gjitha shkollave, mirë po jo transportin e për zoditëshën. Ani ne duhet të organizojmë, se donat mjetët që i merë komuna për organizimin e arsimit, jonë atë shumë të kufizume, që nuk mund të imbulojsh edhe të qështjet elementare për të zhvillu atë arsim. Ministrat e BDI-s që kanë qenë pushtete, dini se neve problem në bëjnë për hapjene një paralele tre, nuk në jetë pëlqim për të punësu një arsimtar. E dini se qëfar probleme maramen se kina patë në pushtetin. E lemo që ti të kërkush mjetë e shtes për organizim të transportit dhe shumë të tjera. E se që e shfizuat pjesën që azi, urdroni zëti. Kështë dashë që në fillim të e këthejmi pak të burimi gjithë problemeve dhe arsijet pse ne deri sot pas 20 viteve bisedojmë për një të qështje. Ne konsiderojmë që njëndër burimet e problemeve ka qenë jo transparenca. Gjithë kryetarët e deri tanishëm kanë menaxhuar në mënyrë jo transparente në kuptimin që edhe vetë kryetari deri tanishëm në kohën që ka marrë mandatin ka akuzuar paraardhësin e tij për keq përdorime financiare dhe për shtim të borxhit të komunës, ndërsa deri më sot akoma nuk ka realizuar një paraqitje publike për atë se cilët kanë qenë ato keqpërdorime financiare dhe sa ka qenë ai borxh atëherë dhe sa është sot borxhi i komunës. Dhe si rezultat i kësaj kemi ne probleme elementare të pazgjidhura. Sotojmë ti përfaqësim kohë, ju lutem. Me çështjen e arsimit. Do të kalojmë në arsim, patjetër do të kalojmë. Tani urdhëro përgjigjen. Recep Mehmeti jeton në Studenicion, atëherë duhet të flet realitetin. Komuna e Studenicionit në bashkëpunim me agjencionin Zvicran për zhvillim, tre buxhetet e fundit i ka sjell në tubime publike me qytetarët. Kanë pas rastin me shpallje publike, dvin qytetarë të ndryshëm, që publikisht i kemi ftu dhe ato e mbajt në për restorane, në për hapsina publike. Ma transparent, sësa sjellja e buxhetit dhe llogaridhënia, për ato mjetët buxhetit, se gjatë këti mandati, asë njerë nuk ka qenë komunë e Studenicionit. Ju lutëm. A keni realizuar në vizion? Ju lutëm, pa ndërhyrje. Sa ere po ndërhyrim, asë ju lutëm, të mbaroj minutajën të imë mandaj. Ju lutëm, pa ndërhyrje, pas taj... Ju lutëm, janë institucionet që tash në fund edhe birt, publikisht, i ka edhe ato premtimet, edhe realizimet, edhe sa mjetët buxhetore, si kemi realizu ato projekte. Janë palavra që manipulojnë me populatën, ka bo punë a zemi, po shumë borgjë. A zemi ka siguru mjetët nga fondet e jashme, nga banka botërore, ende jemi në projekt që 99% mund të fitojnë rrugën prej koalicionit të për deri në kitë, 9 km rrugë. Ajo është bëmë një punë shumë të lodhë. Kështu e përmbyllëm pjesën e parë. Pjesën e parë të debatit me replika kundër replika duat të kalojmë në një pyetje tjetër. Bëhet fjalë për infrastrukturën arsimore. Ati edhe sigurisht që midis fjalimeve tuaja u cek paka shumë edhe infrastruktura arsimore. Cilësia dhe infrastruktura në arsim. Qëfar ofroni, si është, dhe qëfar ofroni ju për të përmirësuar? Sigurisht është një segment shumë i rëndësishëm për zhvillimin e një shoqërie. Urdhëroni zotin. Është fakt se arsimi është e rëndësisë veçantë për zhvillimin e një shoqërie, edhe ne në këtë drejtim kemi ide se si të zhvillojmë arsimin, duke e ditë faktin se në komunën e Studenicionit nataliteti është i madh dhe shtimi natyror është i lartë, ka lindje mbi 400 fëmijë në vit, edhe pre viti në vit ngushtohen hapësirat shkollore. Mendojmë që të bëjmë hapësirat të reja shkollore për nxënësit edhe në Studenicion, edhe në Maran, edhe në Batinc,
Në batinë mendoj se do të lirohet nëse ne realizojmë projektin e një objekti të ri shkollor për nxënësit me përgatësi boshnjake, po edhe disa turq që jetojnë në Lubosh të Batincës. Në për arsimin e mesëm, do thotë vendin e ka siguru kryetari i komunës, pagesën gjismën e ka bo, gjismën jo, sigurojmë se me përkrahjen e qeverisë, me buxhet komunës nuk realizohet projekt i madh si që është shkolla e mesme në teritor të komunës së Deniçanit. Atë me mbështetje qeverisë, gjithsesi me mbështetjen e Ministrisë së Arsimit, do ta ndërtojmë ashtu si sala e sportin së Deniçan, projekt afër 700.000 euro që para ditëve u dorëzuan qelësat edhe do jetë në shërbim të po atyre nxënësve që mësojnë në së Deniçan, po pse jo edhe për gjithë ata sportdashësit të cilët duan sportin. Do të arrisim cilësin e arsimit në disa shkolla në teritor të komunës së Studeniçanit, vërtet arsimi shkon në kaje të kundërt në drejtim të asaj që duhet të jetë. Në shkollën periferike në Batinc, në shkollën Ali Avdoviç, ka kuadra mbi 20 ose rreth 30 kuadra të cilët nuk janë adekuat për lëndët të cilët i japin. Ne kemi, dhe thot kemi në shkollën Ali Avdoviç, gjatë mandatit të fundit, janë ndruar 3-4 drejtor. Dhe thot gjithë është rrës dhe tire, ma në fund kresu si i këshili që 2 vjetë, është edhe drejtor shkollë që është në kundërshtime edhe me legislativin, legislaturën e shtetit. Por dhe me zëtjarë, ja? Pasi që diri sot nuk janë zgjidhur këto probleme, atër do të nëmbetet që neve në mandatin e ardhshëm të realizojmë çështjen e zgjidhjes problemit të infrastrukturës shkollore përse i përket shkollave fillore, nga se mendoj se ne duhet të përforcojmë bazamentin, duhet të krijojmë kushte optimale për një zhvillim bashkëkohor të arsimit, edhe ajo është një objekt i ri në të shkollës fillore në Studeniçan, dhe ajo është që është më e rëndësishme, po ashtu, është çështja e qerdhes për fëmijë. Ju lutem, kemi mbi 20.000 banor në komunën tonë, kemi mbi 400 lindje në vit, ndërsa nuk kemi as edhe një qerdhe për fëmijë. Dhe nuk e di si do të ndërtojmë një shoqëri bashkëkohore kur nuk kemi krijuar infrastrukturë elementare për ardhmërinë tonë për fëmijët tanë. Ashtu që ide, projekt i joni është që ne do të ndërtojmë një objekt ku një pjesë do të shfrytëzohet për shkollën fillore në Infrashi dhe një pjesë do të shfrytëzohet për qerdhe për fëmijë. Po ashtu edhe në fshatin Batinc, ku pjesa e Lyboshit, ku janë pjesë më shumë të përkatësisë boshnjake dhe turke, do duhet pa tjetër edhe tjetër ju sigurojmë një objekt të ri shkollor. Pastaj, ajo që është po ashtu me rëndësi, është që ne duhet kujdesimi pa tjetër për cilësi në arsim. Vitet e fundit, jemi dëshmitar që ka ndodhë një politizim i skajshëm i arsimit, duke instalu kuadro jo adekuate, dhe unë këtë mund të va dëshmoj me një shembul konkret. Në shkollën fillore në Ali Avdoviç, në Batinc, kemi 1260 nxënës, ndërsa numri i të punësorëve është 137, por derisa në shkollën fillore në Studeniçan kemi 1600 nxënës, ndërsa kemi 107 punësorë. Ki dallim prej 30 punësorëve më tepër në një shkollë ku ka më pak nxënës, dëshmon për një partizim të shkollës, për faktin që këto në shkollën në Batinc dhe në shkollën në Koliçan të poshtëm kanë patur ndikim direkt me kuadrët e tyre që të bëjnë punësime partijake dhe në këtë mënirë kanë dëmtuar cilësinë e arsimit dhe kanë dëmtuar fëmijët tanë gjeneratën e ardhshme. Ju lutem nëse dëgjoni sinjalin të rrëmbullaksoni fjalimin. Kërkoni replikë apo fjalimin e tij? Kanë argumente. Kërkoni replikë apo fjalë? Replikë. Replikë regjia ju lutem. Se këto manipulime që mundohet t'i bën me numrin e punësimeve, numrin e nxënësve, nuk e njeh fat problematik, por atë shumë mirë e njeh paushall. I lutëm, shkolla fillore, Ali Avdoviç, është shkollë qëndrore, Batinc. Mirë, po ajo shkollë ka edhe 5 shkolla tjera periferike. Është numrit punësumve. Kur shpërndahat në përgjitha ato shkolla, atër padëshim se është e nevojshme që tjetë pak ma i malë se sa në Studeniçan. Nuk është asni problem në të arsye. Shkolla fillore, gjdo punësim që e bon me shpalli publike.
Tash, nëse për një kuadër, problemi është më shumë në këto shkollat periferike që mësojnë gjuhën turke dhe nuk ka kuadra adekuate për ato lëndë që turqisht jepen. Dhe jo është i detyruar drejtori që të angazhon kuadrë tjerë që ajo është shumë normale dhe me pëlqim ministrisë. Mirë po, nuk duhet ashtu të flitet vetëm po. Ne kemi të dhëna direkte se në shkollën fillore në Batinc, për një vend pune, kanë punësuar di arsimtar në kuptimin që kanë ndarë fondin e orëve që i takon një arsimtar. Ja, shuqë, kjo është kështë përdërim të dhëna direkte nga arsimtarët e fshatit Batinc, nga populata vendase e cila vazhdimisht ankohet, mirë po për fatë keqë, nga friga e kërcënimeve politike nga pushtetarët, ata nuk kanë godim të dalin publik. Dhe këto janë argumente, fakte të siguruara direkt nga shkolla fillore në Batinc. Ne, patjetër, ne njerë përgjithmon të japim fund politizimit të arsimit, të koncentrojemi në zhvillim mirëfill të arsimit. Nuk ka politizim se on e kom punsu gruën e kryetarit degës besës vjetë në shkollën fillore në studenicionet. Dinë se është e vërteta e punë. E shkuadër adekuat? Po ti se politizim, ajo kur nuk dhe tishtë. Ne ju japim mundësi dhe rast. O shumë e vërtet. Në shkollën fillore, në studenicionet, 99%, 100% të punësorve janë adekuat. Nuk kemi... O zotri... Pa fakultetit. A është politizim, gruje, kryetarit, degës tante. Për kundër replikën, zotë Sadiku, urdhëroni fjallën e kini tani për çfalosni për infrastrukturën arsimore, se çfarë do të bëni ju në mandatin e radhës? Gjithmonë e thash fillim se gjonat e mira, si në sferën arsimit dhe në sferat tjera, ndodhin kur azemi u dheqë dhe përdëshëja me pushtetin lokal edhe pushtetin qendror. Gjatë këti mandati e në bo shumë punë. Është bo me remetimi shkollës Moran, është bo në zemja qëndrore, me ndimën e Ministrisë Arsimit, e thonë publikisht, mirë po, ka qenë trisnia dhe kërkesa shumë e madhe jona. është bo në zemja qëndrore për shkollën filore në koalicion të poshtëm, është bo fusha e sportit me gjitha standarde që është në Batincë. Po bote dhe sala që është përfundim e sipër, që ajo sali ka mungu, ka qenë ndër salat e dhetat para në Maqedoni me prioritet bon. Mirë po është vënu shumë gjatë kohë më ardhën e bëdhisë pushtet, mirë po shqyqirë që u bo edhe ajo është një gjoj mirë që përna ndodhë neve, e meriton së dhe një qani një salë tilë, unë premtoj se do të vazhdoj me një tempo shumë madhe, po që se e marë mandatin nga populli, që në fshatin Moran, të ndërtojmë një salë sporti, sa që s'kemi salë, vetëm fushin e sporti që i kam ndërtu gjatë këti mandati. Do të mundohem që me fshatin Studeniçan të ndërtojmë qendre rekreativo sportive që ka qenë njerë shumë qendre e mirë, mirë po është dëmtu dhe është lanë shumë pasdore. Do të mundohem që gjitha shkollat periferike t'i kenë kushtet elementare për një jetë. Shkollën e mesme, vendin e thashe, kemi siguru, projekti është shumë i gatshëm, kemi konkuru në Ministrinë Arsimit, kemi shumë shpresë se nga kam premtu organizata qeveritare TIKA, dhe gjasat janë maksimale që ajo kërkes pranodhët, finansodhët dhe shumë shpejt mund të ndodhë që ta nisim dhe të bëhet ajo shkollë. Ajo është nevoj, ajo do t'i plotëson nevoja t'jo vetëm sërvizore, po gjitha vendbanimeve tjera. Do të ketë replika, kalem në një fushë tjetër. Replik. Ordro shfrizone, të drejta në replikës. Në momentin që kanë patë hapsir 20 vite, ti ndërtojnë gjitha këto, sala sportive dhe shkolla, në anë tjetër nuk janë të gatshëm edhe di klasë në studenishan të ndërtojnë me, se dikush dhe mund t'jo besoj. Sa i përket sportit, mendi qendrën rekreative sportive, ju lutem, në komunën e studenishanit, sot e kësaj dite nuk kemi klube sportive përveç klubit të mundjes, për të cilin kjo komun nuk ka qene gatshme të siguroj edhe një dushek për sërvitje. Ta share, plikë është të bëhasë, ne kemi plan që seriosisht dhe në realitet të realizojmë qendrën rekreative sportive, me atë që do të mundohemi pa tjetër që të kërë e replikoni, ju lutem koha juaj për shpaloset programit kaloj, kishit replik po, replik, hapsira për zhvillim të sportit, ne kemi një numër të math
të tërive që të kanë talent për sport edhe atë i dëshmuar, në përfatkeqësisht në mungesë të hapësirave adekuate, ai talent i tyre është. Ju lutem përmbajini kohë, urdhroni kundër përgjigje, kundër replika, për shkak se unë nuk mund në mbaj llogari se çfarë do të flisni. Ju kërkoni hapësirën. Sillet Rezepi si ky ka ardhur prej Hanës dhe gjitha punët fillojnë prej tani. Mos një ashtu i lutëm se e thash, edhe në çështjen e arsimit e din shumë mirë. Vllahun tënd, unë ta kam punësu, Recep Mehmeti, e din shumë mirë. Mos një kështu, mos silleni në atë stilin e engjëllitëse, nuk është në regull, se qytetarët shumë mirë i din atë punë. Shumë mirë në njojnë edhe neve, mirë po, duhet të flasim realitetin, mos mu marë këtu me rena, me gënjeshtra, me mashtrime. Qendra në rekreativo sportive, unë i kam ndërtu 2000-2005, ku kam qenë kryetar komune. Me njerë në basa saj, e kanë shkatru, unë kom nëzirë ujë, pusin 92 metra është shku aty. Kur erdhen komandon të të mbasë, bashk me partijin e Recep Mehmetit deri djeshme, e shkatru unë të tërën. Unë premtoj se gjithë ti mandati do të bëjmë atë qendër edhe matë mirë se sa ka qenë. Ti përmbajemi kohës, tani duat të kaloj në një pyetje tjetër, në një segment tjetër, bëhet fjalë për mirëqenjen sociale. Ngritjen e standardit jetësor, krijimin e vendeve të punës, punësimin e të rinjve e kështu me radhë. Çfarë programi juaj? Ju lutem përqendroheni në programin tuaj sepse banori studeniçanit ka dëshirë të dëgjojë se si ai do të prosperojë, se për shkak se pushteti vendor kujdeset për shërbimet komunale, kujdeset për krijimin e një jete cilësore për vetë banorin. Prandaj ju lutem të përqendroheni në programin tuaj. Urdhëro zoti. Kryesisht studeniçani për teleshikueset merret me biznese të vogla, nuk ka ndonjë industri të zhvilluar. Urdhëro. Faleminderit, nuk mund të ketë zhvillim ekonomik lokal nëse nuk ka plane urbanistike ose nuk ka planifikim hapësinor. Gjismat e shtëpive ku ne banojmë, si në Studeniçan, Batinc, Marone dhe mos flasim për vendet e malësis, shtëpit i kanë të ndërtuara në toka bujqësore. Do të mundohemi që të hartojmë plane urbanistike, edhe generale, edhe detale, edhe të bëjmë një planifikim të mirë, edhe të ofrojmë për bizneset e vogla një zonë të lirë ekonomike, ku ata që kanë mundësi të hapin bizneset e tyre, dhe në fakt indirekt kemi edhe punësime të reja edhe zbutjen e papunësis. U përmend se edhe qerdhet kanë të bëjnë të çështja sociale. Duke ditë faktin se kemi lindje me numër të madhë, dhe thotë mbi 400 lindje në vit, nuk ekziston asë një qerdhe në teritorët komunës të Deniçonit. Do të mundohemi bashkarisht me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale të ndërtojmë një qerdhe drejtori, qerdhe ku ka nevoj edhe për në Studeniçan, në Batinc, po edhe në Maron të ketë nga një qerdhe për fëmi, me qka do të punësojmë disa vajzat të diplomuara ose gratë të diplomuara që do kujdesen për ata fëmi, në fakt edhe objekte që dhe ndërtojnë edhe ata janë një stimul për biznesin vendorat jetë vendet, atë që miren me ndërtim, po edhe në çështjet sociale edhe këndi lojrave për fëmi, nuk kushton shumë për një komun që të kemi këndi lojrave për fëmi edhe në Studeniçan, edhe në Batinc, edhe në Maron, edhe disa fshatra që kanë pak më tepër fëmi ose më tepër banor. Me një investim të vogël ne mund të do thotë edhe në këtë drejtim të ndihmojmë disa familjeve për fëmijët të cilët kanë nevojë të çojnë, mos i çojnë në qytet ose në Draçev ku shpesh ne dim ti marrim fëmijët tonë dhe ti çojmë deri në qytet ose në Draçev që të argëtohen. Faleminderit. Do të mundohemi që të kemi luftë drejt për drejt me varfërin, me shoqatat humanitare dhe sektorin e biznesit. Që familjet më të rezikuara të sigurojmë nga një pako mujore ushqimore. Si dhe pajisje për ata fëmijë të cilët janë paprindër dhe që kanë gjendjen më të varfër, që sigurojmë edhe mjete shkollore, pse jo edhe ndihma tjera në këtë drejtim. Ordonë zotë.
Është e vërtetë ajo që potencoi zotri Jonuzi, fakti që mungesa e planifikimit hapsinor dhe planit urbanistik s'do mend që denjë kurajon investuesit dhe si rezultati asaj kemi edhe hulumtimet e fundit ku në komunën e Syniçanit nuk kemi as edhe 1 euro investim për kokë banori dhe ne pa tjetër do duhet që në fillim ta sjellim planin urbanistik edhe ingerencat në urbanizëm nga Ministria e Transportit të në komunën e Syniçanit. Ajo që do duhet pa tjetër si parakusht për zhvillim edhe për tërheqje investimeve është që ne kemi pa tjetër të regulojmë deri në fund qështën e infrastrukturës, qoftë rrugore, qoftë ujësillësin edhe qështë tjera të infrastrukturës, nga shtë është halpi parë për një investitor që të shofë a ka infrastrukturë në vendin tonë apo jo. Pastaj, qështja tjetër është qështja e transparencës. Ne pa tjetër të që në fillim të bëjmë një revizion dhe të shofim se cilën është gjendja financiare e komunës tonë dhe nga ati të fillojmë më të tje. Ajo që kur përmendim infrastrukturën, ne kemi një plan për shkak se pozicioni jonë geografik si komunë është ka pjesë me pasurinë natyrore dhe pjesa lartë deri në kitë rruga është e pa rregulluar, pa asfaltuar dhe mendojmë që nëse arrim ta rregullojmë, ta asfaltojmë atë rrugë, do të stimulojmë edhe turizmin malor dhe me këtë do të tërheqim edhe investime të huaja. Mendoj që investimet në arsim, duke fillu nga arsimi fillor, janë elementare për pasur një ardhmëri edhe një gjenerat të re të arsimuar, duke siguruar shkollat fillore, qerdhet, ju lutem në komunën tonë nuk kemi as edhe një park për rekreim, nuk kemi as edhe një kënd lodrash për fëmijë. Kjo është aspekti social e jetës në komunën tonë dhe ne dhe pa qeter do duhet këto gjëra elementare, sidomos me vendanimet e mëdha, Syniçan, Batinse dhe në Moron, ti sigurojmë që të ndërtojmë një mirëqenje më të qëndrueshme dhe vërtet kemi një perspektiv dhe një argument, një stimul për rinin tonë që jetojnë këtu edhe mos ta lëshojnë vendin tonë. Faleminderit. Pak më herë zotri Sadiku tha që duhet të jemi më korrekt në hapësirën kohore, që ndërë për ju lutëm nuk varet nga unë, ti përmbajni ju vetë. Vetëm ndaj me e reagoni pak më shumë. Jo, nuk është e vërtej zotri Sadiku. Jeni kryetar aktual dhe ne kemi drejtë. Është e natyrshme që të ketë konfrontim me ju. Për të tërheqë investime, duhet të kesh ndërtuar infrastrukturë. Pa dyshim se një ndër kushtet është që të bëhet planifikimi. Unë e përmenda pak parë se jemi shumë optimist se do të na kalon ky projekt i rrugës që lidh fshatin Kolicion të epër deri në Kitk. Bëhet fjalë dikun për 9 kilometra e gjysëm rrugë, që ai rrugë ka qenë ndërtuar gjatë ish sistemit komunist, pasi që atje në alt ai vend është vendi shumë i mirë për të zhvilluar turizmin. Ka shumë shtëpi për weekende dhe mendojmë se nëse arrim që të bëhet ajo rrugë, do të jepet një stimulim i madh për ta zhvilluar turizmin, mund ndërtohen hotelet ndryshme, qendra rekreative, sportive. Mirpo, dua të informoj qytetarët se në komunën tonë atë pjesë janë duke u ndërtuar hidrocentrale të vogla që i ka dhënë koncesion Ministria e Ekonomisë. Dhe njëra nga ato është në përfundim e sipër që do të bëhet prej 4 megavatëve. Pjesën tjetër që lidh Markova Rekën dhe atë pjesë të fshatit Maja e Zez, po ashtu është marrë në koncesion dhe planifikohet ndërtohen diku 3 hidrocentrale. Me vetë faktin që po investohet me miliona euro, njëna kushton me siguri 3-4 milion, edhe tjetra 2.5 milion euro, aty me njëre i kemi bërë si kusht komuna që ajo pjesë ku do të kalon ajo gypi për ato hidrocentralet ndërtohet edhe rruga, bën shtegje për këmsor, për të zhvilluar edhe
turizmin malor. Dhe shumë gjona janë planifikume, janë projekte të hartuara dhe shprehë se ne kemi maksimale që ato mjetë do t'i fitojmë për ta ndërtu këtë rrugë dhe jepet një stimulim shumë i madh dhe zhvillimit ekonomik. Faleminderit. Atëherë dua të kalojmë në një segment tjetër shumë të rëndësishëm, po ashtu edhe për vetë banorët e komunës së Studeniçanit. Pra bëhet fjalë për kushtet e ambientit jetësor, për kushtet ekologjike. Është problem global. Juve dini, pajtoheni të gjithë, por është problem global por i natyrave të ndryshme. Në çdo shtet, në çdo hapësir, përballen me problematik me natyrë të ndryshme të kësaj problematike. Sigurisht se e ka llojin e vet të problemit edhe Studeniçani. Si do t'i zgjidhni këto probleme me kushtet ekologjike, deponit e kështu me radhë? Vërtet nuk mund të kemi edhe investime në infrastrukturë ose nuk mund të kemi biznes të zhvilluar nëse nuk kemi mjedis të pastër ekologjik. Në këtë drejtim ne ju sugjerojmë qytetarëve të komunës Studeniçanit se do të mundohemi që në komunën e Studeniçanit të mos ketë asnjë deponi të egër. Do thotë 0% deponi të egra. Do të realizojmë edhe obligimin ligjor që na takon mbas ligjit për mjedis të pastër publik, do thotë obligohet komuna të siguroj di mirëmbajtës të rendit ose të higjienës komunale në për vendet publike, po pse jo edhe në gjithë teritorin e komunës Studeniçanit. Ne kemi atje që kalojnë disa kanale të hapura. Do të mundohemi që të bëjmë më shpesh pastrimin e tyre dhe të rregullojmë shtretërit e edhe të lumeve, po edhe të kanaleve të hapura që ujit lëviz edhe mos dëmtoj edhe fushat. Në këtë drejtim, do thotë për në sferën e bujqësisë, nëse nuk e keni para po, ne planifikojmë që të bëjmë projekt edhe me përkrahjet Ministrisë Bujqësisë që të bëjmë një sistem për ujitjen e tokës bujqësore në Studeniçan dhe Maran. Do të bëjmë grumbullimin edhe seleksionimin e mbetorinave me çka ne do të kemi edhe levërdi ekonomike në këtë drejtim. Do të caktojmë vend posaçëm ku do të bëhet seleksionimi i mbetorinave të anvisrive dhe do të kemi levërdi ekonomike dhe ato mjetet do t'i shëndrojmë. Faktikisht do të hapim vende të reja të punës, po edhe ato mjetet do t'i shfrytëzojmë për të pajis objektet publike si që janë shkollat, xhamin, objektin e komunës me panele diellore për prodhim të energjisë, zoglojmë arxhimin e energjisë elektrike në shkolla, në xhamin, në objekt komunës, apo në gjitha objektet që janë publike dhe do të kemi arxhim të energjisë ose zvoglim të arxhimeve të energjisë diku deri në 20% që do t'i kontriboj, do thot, edhe mirëqenjes zhvillimit komunës. Zotri Mehmeti? Zdo menë që ambienti jetësor është, apo pastërtia është një element i rëndësishëm për një jetë të shëndetshme në vendbanimet tona. Dhe ju e dini që komuna jonë ka një nga problemet mëdha në këtë drejtim, edhe është deponia Drisla, e cila vitet e tëra funksionon pa plëcuar asnjë standart ekologjik, dhe deponia Drisla është vend ku grumbullohen mbetorinat edhe atë me rezik të lartë nga, më të them, nga gjithë shteti, duke filluar nga mbetorinat medicinale, mbetorinat kimike, kështu me radhë, dhe në këtë mënirë bëhet helmimi i tokës, ajrit dhe ujit, dhe me këtë rizikohet jeta e qytetarëve të Batinësës. Deri më sot nuk është ndërmarrë asnjë hap në këtë drejtim që një herë për gjithmonë kjo çështje të rregullohet. Si për çudi, gjithë kryetarët e detajnishëm këtë çështje e kanë mbajtur të heshtur. Pse duhet t'i vetim ata? Pastaj, si pas disa të dhënave, disa hulumtimeve të disa gazetarëve në të vendit edhe jashtë vendit, ka dyshime serioze se në këtë deponi bëhet importim i mbetorinave me rrezik të lartë nga shtetet e huaja. Dhe kjo i shqetëson te masë e banorët e Batinësës, sidomos
të cilët në pamundësi që deri më sot të gjenë zgjidhje vazhdimisht janë drejtuar tek ne dhe ne patjetër kemi në planin parazgjedhor që të gjejmë metodologji modalitete duke u bazuar në mekanizmat ligjor të vendit dhe ato ndërkombëtar ne patjetër do të ju sigurojmë banorëve që këtë problem të kësaj deponie ta zgjidhim. Pastaj është çështja e hapësirave në shumë vendbanimet tona ku kemi deponite egra, shembull në Studenicën përmes fshatit Studenicën kalon lumi Meris dhe shtrati i këtij lumi është i parregulluar me shumë beturina dhe burim i infeksioneve. Njëjtë është gjendja edhe në fshatin Batinc, ku në mungesë të kanalizimit ju keni ujra të zeza të cilët dalin në mes të fshatit dhe këtë kjo e ndot ambientin dhe rrezikon jetën e qytetarëve. Kërkon e fjalim apo replikë zotë? Gjithë to çështje një nga një të zgjedhim duke filluar nga shtrati i lumit, nga rregullimi i rrjetit ujrave të zeza dhe ajo që është më rëndësishme do të bëjmë përpjekje maksimale me gjithë mekanizmat, me mbështetjen e qytetarëve që në deponinë Drisla të vendojmë standarde ekologjike dhe mbeturinat të selektohen dhe ajo të shfrytëzohet si një kapital. Ti përmbajmë kohë, kërkoni replikë apo fjalim? Kërkoni për deponinë replikë. Pardon, replika. Deponinë Drisla gjatë tërë kohës edhe në përmes komunikata, komuna nuk ndërmer asgjë, komuna s'ka bo asë një send për Drislën. Drislën e ka themelu qyteti Shkupit. Drisla një piesë e asaj apsire, ku e deponojnë i bjenë komunën tonë, kurse piesa tjetër i bjenë komunën e Sopishtës. Dhe komuna e Studenicanit, ligjërisht, nuk ka asë një ingerencë për menagjumat deponi. Dhe sa për informim, deponia Drisla, diku 80% është e shitun, kanë marë koncesion italianët, kurse 20% i kanë ngellë qytetit Shkupit. Gjatë këti mandati kanë boqë mos që të bëjtë rusni, që të punojnë si mba standarda. Ata e paracitën një plan që do të investohen 74 milion euro dhe do të punojnë si mba standarda. Mirë po, teri diku kanë shku e kanë përmirësu se si ka qenë gjendja në atë deponim më parë, mirë po, ende ka probleme. Po nuk du t'i përzim punë se komuna do t'bon, këtë do t'bon atë. Urdoni, kunder replikën t'a shpizoni të një, po ju lutem të përbaj një kosë. Në aspektin geografik, deponia Drisla shtrihet në atarin e fshatit Batinc. Populatës Batincës nuk i intereson kufit administrativ, atyri ju intereson shëndeti i tyre. Ashtu që nëse qyteti Shkupit ka qenë dhe është themelues, ju lutem partit edhe BDI edhe PDSH-ja kanë pat këshilltar në qytetin e Shkupit. Deri më sot ne asnjëherë nuk kemi dëgjuar nga këta këshilltar që të ngrisin këtë problem edhe të sensibilizojnë opinionin. Ashtu që kanë munguar mekanizme të cilët ata kanë pat në disponim që vërtet këtë problematik ta sensibilizojnë edhe të merren masa qoftë nivel shtetëror, qoftë edhe nivel ndërkombëtar. Para se t'ja kalojmë fjalën, ka një replikë ndaj jush përmendët këshilltarët, para se t'ja kalojmë. Kundër replikë. Ashtu e that replikën kë zotëri jo e tha kundër replikën, aty u mbyll me ju tani. Ashtu si u tha, deponia Drisla është e themeluar prej qytetit Shkupit. Edhe qyteti i Shkupit do thot ka caktuar drejtor atje. Ne do mundohemi që mandatin e ardhshëm ta marrim ne atë si drejtori edhe të bëjmë rente edhe bashkë me partnerin privat të publik të mundohemi që sa më shpejt filloj realizimi i atij projektit për 70 milionëve që do të filloj të bëhet riciklimi i mbeturinave dhe të punoj si mbas standardeve. Urdhroni, e keni fjallën, tani mund edhe mbrenda fjallën. Replik, njëre më ndaj fjallën. Tani, do të shkojnë në pafundësi, zotri Sadiku. Ja, nuk i cakton qyteti Shkupit drejtorat, vetëm një ndërhyrje, se ato e kanë bordin e drejtorve që italianët kanë pjesën 80%, kurse 20%, drejtorin e sektorit. Ka menaxherë dhe... Saj përket ambientit jetësor, komune e Studenicanit e ka të themelume ndërmarin komunale publike, që fillim kur erdha në mandat 2013, kemi pas shumë vështirësi, sepse edhe një automjet që i kishim, na e murën këto të bashkimit demokratik për integrim, dhe se di as ku ka kombo pa di në përmes prokurorisë,
dhe i mbajnë fioka ato lande, nuk ka asnjë zgjidhje. Mirë po, me ardhjen time, ne siguruam donacion nga një qytetar i Sullerençanit që punon dhe vepron në Turqi, automjet 3 prunon për transportin e mbeturinave. Dhe fillim, ka shku shumë mirë ajo punë, mirë po nuk mund me një automjet të ambulesh gjithë teritorin e komunës Sullerençanit. Kemi vështirësi dhe premtoj se gjatë mandatit do të duhet që spaku edhe dy makina transportuese për... Regjia, edhe një minutë të vazhdoj fjalimin, zotriu. Për ta organizu mirë... Edhe një minutë, regjia. ...transportin dhe grumbullimin e mbeturinave. Mandej, premtoj se do të sigurojmë një automjet, pasi që rrugët i kemi bo matë mirë se të qytet, matë mirë se të qajrit, shumë matë mirë janë. Dhe që kanë fillu të dëmtohen, kanë fillu të dëmtohen. Automjet për pastrimin dhe larjen e rrugëve lokale, sepse kemi bagi rrugë lokale dhe një numër shumë i madh i qytetarëve jetojnë Sullerençan, Maran, Batinc, dhe do t'japim çmos. Kemi pas një bashkëpunim shumë të madh me organizatën e USAID-it, kemi arritë që të ndërtojmë një mur mbrojtës ku bëhesht e rëshqitja e tokës në Sullerençan, dhe në këtë sferë, më thonë, kemi projekte konkrete se si duhet ti edukojmë edhe qytetarët për të mbrojt ambientin njësorë. Ku me ditë sa ti mu mundu si komunë, si pushtet. Mirë, për nëse nuk është vedia nivellit qytetarëve për të mbrojt ambientin, nuk mund bëhe diçka. Do të marim masën dëshkusim dhe gjitha atyre që e thejmë. Duat të mbyllim këtë qështjen e ambientit njësorë, duat të kaloj shkurt. Ju lutem nëse ka mundësi pa replika, nëse ka mundësi pa replika, se duhet të prekme edhe çështjen e kulturës, sportit dhe rinis. Është karakteristike në Sullerençan se me degatat të tëra funksionon klubi i mundjes, organizojnë turnire në base edhe ndërkombëtare. Do të doja shkurt, çfarë do të bënin këtë drejtim, nëse ka mundësi pa replika që të mund të përmbyllim se në fund do të drejtojnë edhe... votuesit. Urdrozu. Falënderit. Është e vërtetë se ne për qytetarët e komunës Sullerençanit ofrojmë edhe zgjidhje për çështjen e kulturës. Akuzohemi shpesh se si komunë kemi zero denar blok dotacione nga Ministria e Kulturës. Po është e vërtetë. Mirë po, si komunë, nëse ti nuk ke themelu një shtëpi të kulturës ose një objekt kulturor atje që miret me veprimtari kulturore, qoftë bibliotek, shtëpit kulturës, teatr ose diçka tjetër, nuk mund të pritet. Në këtë drejtim, ne ju garantojmë qytetarëve të komunës Sullerençani se do të bëjmë përpjekje maksimale që të bëjmë një shtëpit kulturës në Sullerençan, një bibliotek, edhe do thot ta institucionalizojmë, ta kthejmë prap në institucion aktivitetin që organizohet çdo vjet në Sullerençan, mundja në Sullerençan tradita vazhdon. Ki projekt mundohen kohën e fundit ta përvetësoj dikush. Mirë po, ki projekt ka fillu realizimin në kohën kur unë isha deputet edhe si antari Komisionit për Kultur, në bashkëpunim me Këshillin e Komunës dhe Komunën e Sullerençanit, kërkesa është bë me kërkesë të Komunës Sullerençanit 2010-ën edhe me ndërmjetësimin tim si deputet edhe antari Komisionit për Kultur, e kemi fut edhe është projekt tradicional që vazhdon sot e 7 vite. Mirë po, kohën e fundit mundohen të përvetsojnë edhe të fitojnë poena politik, organizat ose subjekt politik në këtë ras që është besa që i e për njërim komplet partijak këti aktiviteti që bëhet tradicionalisht 7 vitet e fundit në Sullerençan. Do të mundohemi që të shënojmë datat historike të figurave të ndryshme që janë përkatësisë kombëtare, shqiptare, boshnjake dhe turke në teritorë të komunës Sullerençanit. Është e vërtet se kohën e fundit kanë munguar aktivitetet kulturore në komunën Sullerençanit. Nuk kemi asë një shënim të asë një datë të rëndësishme historike në teritorë të komunës Sullerençanit. Me ardhjen time si kryetar komunës Sullerençanit, kjo çështje do të ketë rëndësinë e veçantë. Do të kujdesemi për gjitha ato figura historike, si dhe për ato data të rëndësishme që janë të historisë tonë, po pse jo edhe pse ne jemi një komunë me përkatësi etnike të përzirë, dhe thotë kemi boshnjak, kemi edhe turq, po ka edhe një numër i vogël i përkatësisë tjetër etnike që është.
Urdhra Zotjani, çfarë do të bëni ju në këtë drejtim? Zotri Themiu e pranoi dhe e vërtetoi faktin që fatkeqësisht në komunën e Sevinçanit nuk kemi as edhe një denar për sport dhe kulturë, dhe kjo është rezultati i menaxhimit të tyre 15 apo 20 vjeçar. Dhe i vetmi manifestim kulturor, i cili 7 vite me radhë organizohet, është bërë nga sektori civil, në cilin sektor kam qenë edhe unë aktiv më herët dhe para se të kiqemi në proceset politike, ne jemi munduar me kuadrin ton, me kapacitetin ton, që të realizojmë projekte të cilët janë në dobi dhe për afirmim të traditës ton autoktone. Dhe këtë e kemi bërë, edhe projekti konkret i manifestimit tradita vazhdon, është përpiluar, është studiuar nga kuadër i Joni, dhe në këtë, dhe kjo është një argument se ne kemi potencial që edhe në të ardhmen, edhe sa i përket zhvillimit të kulturës, edhe sportit, ne të vetmit njerëz dhe kuadër të cilët kanë afirmuar sportin, vitet e fundit kemi qenë ne si sektor civil, dhe kjo është edhe një argument se vërtet kemi shumë punë për të bërë, me qëllim që të afirmojmë kulturën tonë, të krijojmë kushte optimale për zhvillim të sportit, nga si ne kemi një përqindje të madhe të rinisë e cila është vitale, dhe e kemi obligim që t'i krijojmë kushte vërtet që ata talentin e tyre ta dëshmojnë. Ashtu që mendoj që me kuadrin tonë do të mundohemi që të krijojmë edhe të tërheqim fonde, sa i përket edhe blok dotacioneve, edhe fonde tjera që ta zhvillojmë kulturën, të themelojmë shoqëri kulturore artistike, nuk kemi fare as edhe një shoqëri kulturore artistike në komunën e Sevinçanit. Kemi plane dhe ide se si mund ta realizojmë këtë dhe në këtë mënyrë do të afirmojmë vlerat ekzistuese të Karshiakës dhe ajo do të jetë si një bazament i mirë edhe për të tërhequr edhe investime të huaj. Zoti Sadiku, se për këtë sportit mundjes, komuna e Sevinçanit këtë sport e ka shenjë mbrojtëse. Në ardhjën time 2013, me një herë jem seriosisht jem marrë me këtë punë dhe me një grup njerëzish e formuam klubin e mundjes, pasi që vite më parë ka funksionu si klub, e po mandeju ka pas ndërprerje. Mirë po, breza të tërë nga Sevinçani kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht madh për këtë sport. Dhe sot e këtë ditë që 4 vite me radhë, komuna e Sevinçanit e finanson dhe mban atë klub mundjes, bashkëpunim me disa biznesmen që janë. Shoqata Aksi, që është pjesë përbërëse e Besës, dy vitet e para, më thonë, ka qenë e angazhume me kryesinë e klubit mundjes që ta organizojmë këtë manifestimin tradita vazhdon, sepse e tha edhe Femiu, fillimisht kur ka fillu ky projekt, është bo bashkëpunim, më thonë, komuna e Sevinçanit me Ministrinë e Kulturës. E mandej, bashkëpunimi Besës me BDI-n arritën që këto mjete që duhesht të jepen komunës, mos të jepen komunës, po të merë shoqata jo qeveritare Aksi. Dhe kanë bërë tarllabuç këtë punë, ju lutëm. Për një arsye bëhet e gjithë kjo. Vetëm për të manipulu me mjete materiale dhe për interesa personale. Komuna e Sevinçanit maksimumin e ka dhënë që ai manifestim, kërë bo dy vitet e para, ka qenë i organizuar në atë mënyrë dhe ka pas çdo lëvdat, si nga pjesëmarrësit sportista, si edhe nga publiku. Këtë çështje kanë bërë private, ja tani para një jave kanë bërë atë organizimin, unë si kryetar komune ftesë nuk kom pas që të marrë pjesë. Dhe kjo është edhe politizimi skajshëm edhe manipulim. Zotri, Mehmeti ka... Si pas informatave tona, kryetarja i drejtanishëm ka organizuar manifestim paralel në Veles, me qëllim që të sabotoj këtë manifestim, sa i përket sportit. Lutem, një shembull konkret. Në Veles, ku ashtu klubi ka mundjes, qeni organizuar manifestimin paralel, ka mundësi të klubi mundjes në Sevinçan nuk e ka edhe një dyshek për cërvitje. Dyshekun e kanë marë mundësi tanë hua nga klubi Liria. Dhe Xhep Mehmeti mos u merr me këtë kryetar nuk ka qenë gjendje se nuk ka edhe dyshek të sigurohet, ai se përket malverzimeve financiare,
unë do t'i parashoj një pyetje publike. Pa. Një nga biznesmenet shqiptarë në Kroaci dhuroi mjetet duhura për të siguruar një dushek, edhe ato mjete i kanë zotria Azim Sadiku. Sot e kësaj dite, dusheku për mundësit nuk është siguruar. Zotri, mundësit e ndëgjon vetën s'ka e të folti. Mundësit e klubit Fidenqanit nuk kanë edhe një zhveshtore. Një zhveshtore në vendin të bëjë strategi. Në regull kjo kështu si organizon. Pasqira reale me cilën bafaqot sportin në... Urdhoni kundër përgjigjet, zotri. I din shumë mirë se që ato mjete, njerëzit tu s'kan dashur me dhënë kryetarit klubit. Ju i keni. Po, ku është dushek? Nuk i ka zem sa diku, pse rrem ashtu? Ju lutem pa dyshim. Se s'ke turp që gënjen para opinionit. E dim ti shumë mirë. Pa një fjalor të keni siguruar dushek. Lutem kjo është e tepër. Lutem jemi me opinionin. Se ato mjete publikisht biznesmenë nga premtu. Se s'keni siguruar dushek. Publikisht i ka premtu. Se s'keni siguruar. Ju lutem që ta shfrytëzoj hapësirën kohore dhe ta përmbyllim këtë debat. Ne në këtë drejtim e kemi siguruar sallën e sportit investim 700 mijë euro dhe shumë lehtë do ta kemi të sigurojmë edhe disa dishek për mundësit. Ju lutem mos përdorim fjalor të tillë në emisionin. Ju lutem. Ju lutem zotë Sadik. Nivel shumë i ulët i komunikimit. Ju lutem zotë Sadik. Zotë Sadik, shfrytëzojeni kundër përgjigjen tuaj. Me autoritet, bëhet fjalë për arsi publikishi. Nivel shumë i ulët. Fjalori i dor klubi, nëse opinioni i gjerë, studenti son, mendon se ai njeri që është kryetari i klubit pa asnjë kokë interesi i manipulon mjetet, atë ky s'osh në vetë. Ku janë ato mjetet edhe pse s'ke të nderuar duat të nderuar duat ta përmbyll këtu. Edhe pse banorët e Studeniçanit kanë nevoja të ndryshme, jo vetëm në kulturë, edhe në segmente të tjera. Për shkak të hapësirës kohore, na kaluan gati një orë gjysmë. Prekëm disa çështje që janë me interes për banorin e Studeniçanit. Natyrisht se të vëmë ditë distancohet nga çdo lloj fjalori fyjes. Ju lutem, për shkak se komunikojmë me publikun, ju jap nga një minutë që drejtoheni votuesit se pse duhet ju votojnë edhe ta përmbyllim këtë emision. Urdhëro zoti Januzi. Unë besoj se qytetarët e komunës së Studeniçanit kësaj radhe do të përcaktohen që të votojnë kandidatin e BDI-s nga fakti se ai kandidat ka mundësi të bëjë më tepër sepse pas vetes ka edhe pushtetin qendror. Do të mundohemi që komunën e Studeniçanit ta bëjmë transparente, të kemi ditë të hapur të qytetarëve që do ta titullojmë zëri i qytetarëve të komunës Studeniçanit. Ende sot e këtë ditë nuk kemi ditë të komunës. Do të mundohemi bashkarisht me Këshillin e Komunës të caktojmë ditën e komunës ku do të ftojmë personalitete të ndryshme nga sfera të ndryshme të shoqërisë të prezantojmë edhe të ofrojmë do të thotë mundësitë që ata të njihen më përsa afërmi për strukturën, për zhvillimin e komunës, për mundësitë që ka komuna edhe ne do të thotë bashkarisht me qytetarët do të jemi transparent dhe do të mundohemi që gjitha ato që i përmendëm projektet në këtë emision të bëjmë realitet. Urdhëro zoti Mehmeti, fjala për ju, ju lutem një minutë të përmbajni kohës. Elektorati në komunën tonë që vitin e kaluar u përcaktua për një platformë të re, platformë të cilën e ofron Lëvizja Besa, potenciali kadrovik me cilën disponon ajo, dhe mendoj që edhe në këto zgjedhje elektorati shqiptar dhe gjithë banorët e komunës sonë do të kenë shansin që të përcaktohen për një koncept të zgjidhjes së problemeve e jo koncept të mbulimit të problemeve. Nga se deri më sot ne më tepër kemi pat mbulim të problemeve reale se sa zgjidhje të tjere dhe mendoj që Lëvizja Besa është shans, është shpresë e banorëve të komunës sonë dhe me këtë kuadër, me një transparent të plot përsa i përket menaxhimit të komunës, do të arrim që bashkarisht me gjithë faktoret lokal, me gjithë miqtan, që të punojmë, që të japim diçka për komunën tonë e jo vetëm të marrim. Besoj që dhe shpresoj të kalojmë në një fushat të qetë para elektorale dhe besoj që popullata jonë ka shansë të përcaktohet për një ardhmëri më të mirë. Atëherë fjala për ju, zoti Sadiku, urdhëroni. Të dashur qytetar, ju më njihni mua, unë jam kryetari juaj, unë kërkoj që të më përkrani.
ju mas mirti se gjithë, ma njifni neve, ma njifni mua, e shifni punën time gjatë këti mandati, ato vepra nuk mund mbulohen, ato shifen ju për çdo ditë i përjetoni dhe i ndini ato aktivitete të mija. Unë premtoj se, po që se marë mandatin që për sërit vazhdoj të udheq me Komunën Sturinçanit, do t'jap gjithë shka nga vetja që Komunën Sturinçanit të bëjmë vend ku do të ketë një jetë qetë, një jetë levizje të lirë dhe gjitha kushtet për një jetë normale. Asnjëherë nuk do të ndalem duke punuar, pasi që këtë punë një mirë, i di gjitha probleme dhe mas mirë të nga gjithë mund të bëj këtë punë. Unë vlerësoj se kur dilni të votoni, do të keni parasysh edhe punët tonat më parshme. Misafir të ndëruar, unë ju falemndroj për praninë tuaj, për këtë debat, ndoshta kishte edhe shumë çka për të hapur me interes për banorët e Studeniçanit, megjithatë hapësira kohore është kaq. Unë ju falemndroj edhe një herë që ishit të pranishëm të emision debativ, ndërsa ju teleshikues të nderuar, takohemi sërish në debatin e radhës, mirëmbrëmje.